Apocalypse Sans Private.
Your Honor, we're back in public session. Imminent sounds public. Go ahead, Mr. Reese. First on it, there is. Pra, shofim atu ke një figur mbrapa tom, mbrapa timonit. Ka një pajisje për komunikim aty? E shikoni? Images appeared on this screen. Pak e shumë. Është vërtet e shikosh, por ju kujton kjo pamje që duket ashtu kolegun tuaj A? Përgjigja nuk mund ta them dot. Pyetje. Të lutem, shikoni dokumentin me numër 08-964-73 dhe të kalojmë në faqen 3 të këtij dokumenti. We can see there. Aty shohim tre pamje të një Volkswagen Passat me ngjyrë blu. Shohim lart numrin e indeksit. Këto pamje janë marrë nga një kolegu juaj. Në Ulex. Në kompleksin e Ulexut në 18 dhjetor 2020. Të shohim atë fotografinë e fundit. Tani e vendosim aty për bri. Fotoa që pam përpara, tre fotot që kanë numër DHG203. So, if we look. Pra, ti shohim dhe ti krahasojmë të dy fotografit. Do të pajtoheshit me mua se dritat e para quhen duken të njëjtat, prokuroria kundërshtoi. Nuk është e qartë se si mund t'i përgjigjet kjo dëshmitare kësaj pyetje. Ajo u pyet nëse i ka parë këto fotografi, nëse i ka krahasuar, nëse ka ndonjë përvojë, nëse i nje modelet apo veturat, tiparet e tyre, kështu që më duket se pyetja është pa lidhje, përsa i takon një juristi që dëshmitarja ka thënë se ka lidhur me këtë çështje. Ju kaci, nuk besoj që është pa lidhje, por nuk ka shumë bazë, themel. Prandaj mbase do t'i bëni disa pyetje paraprake që të kuptojmë nëse dëshmitarja është në gjendje të përgjigjet. Zoti Ris, ne shohim të gjithë ngjashmërinë, nuk kemi nevojë. Besoj ju e shihni vetë si trup gjykues. Atëherë më lejoni zoti, zonja Pamper, të them. ZPS-ja, a ka vetura të tilla të ngjashme me këtë veturë që shihni këtu? Dëshmitarja, jo, s'më kujtoj, si kam vënë rëndësi këtyre gjëre. Ju keni një flotë vetura që i përdoni, apo jo? Për që je keni fjallën këtu në hak, po, ju po thoni që si keni vënë në një rëndësi modelit apo të pareve, përgjigja nuk i përdor. Can we look then, please? Mbyllin, e kishin i këto fotografi, faleminderit zonjë sekretare, tani të shohim deklaratën që fillon me 08-04015, që në fakt është prova po 86 më fëji. Te paragrafi 30, besoj kemi arritur aty. Now, on Thursday... Të ejnëtën, për para pushimit të drekës, ne filluam të diskutonim shqyrtimi që keni bërë ju dokumenteve, që keni quajtur paketa 3.
Dhe paragrafi 30 i deklaratës suaj, aty juve i referojni rëfimi tuaj se kishte emër, dëshmitar është, dëshmitar të mundshëm, individët tjerë të përfshirë në paketën drejtë që nuk ishin nxjerë publikisht në kuadër të hetimeve të TF-s, ZPS-s, apo procedurave të dhomave të specializuara. Po ju pyesja për emrin e këtyre dëshmitarëve, çfarë do të thoshit? Përgjigje, nuk do t'i them. Nuk e di se çfarë doni, prokuroria kundërshtoi. Në qovë se dëshmitaris i kërkohet të thot me emrat e dëshmitarve që janë përmendur në paketën 3, gjykati pranohet pyetje. Nuk do na jepni emrat e dëshmitarve, besoj që dhe në rastin e dëshmitarve të mundshëm. Po personat të tjerë, që doni të thoni me këtë personat të tjerë, cilët janë këta personat të tjerë? I am sorry, Përgjigja, në këtë moment vjen keq, por nuk kam parasysh kur kam shkruajtur personat të tjerë se ç'kisha parasysh pyetje. Po, ç'do të thot, për ku e kishe fjalën kur thua material lidhur me të që nuk është bërë i njohur publikisht? Përgjigja. Nuk mbaj mend se kisha parasysh me këtë fjalë informacioni lidhur, por besoj që duhet kem pas parasysh detaje personale. Pyetje, po prova, ç'keni parasysh me prova? Përgjigje, me fjalën prova kam parasysh informacioni që përmbahej mbante ajo paketë që lidhej potencialisht me mandatin tonë. Pyetje, ju thoni aty që nuk është nxjerr publikisht në kuadër të procedurave hetimeve të TF-s. A ishte ky informacion apo një pjesë e tij bërë i njohur, është nxjerr një palë jashtë ZPS-s apo TF-s apo dhomave specializuarave? Përgjigje, unë nuk e di që t'jetë bërë. Pyetje, për shembull. Sigurisht informacioni lidhur me informacionin personal duhet të ishte në posedimin e dëshmitarve apo dëshmitarve të mundshëm, apo jo? Përgjigja, po. Po agjensi të tjera, të cilat mund t'i ketë pyetur TF-s-ja apo ZPS-ja mund t'i ketë kërkuar ndihmë për të gjetur këto persona? Këtyre agjensive, a keni dhënë këto detaje? Përgjigje, unë mund t'i referoj vetëm kërkesave për koordinim të cilat përmbajnë këto të dhëna. Pra, kjo është një formë nxjerrje jashtë organizatave të TF-s apo ZPS-s? Përgjigje, po, pyetje. Keni pasur ndo një e-mail me të cilin keni komunikuar ju si të ZPS apo të TF-s me këto agjensit? Përgjigje, në qovë se me mëndë si duhet, në paketën 1, kam parë 1 apo 2 komunikime me e-mail, por ato më të shihen nga shtojca. Përgjigje, pyetje. So what do you mean by publicly? Pra, që keni parasysh kur thonë nxjerë publikisht, kur e pranoni se ka informacion në paketën 3 që ishtë nxjerë njerëzve jashtë të fësës apo ZPS-s? What I meant? Përgjigje, me ato fjalë kisha parasysh pra publikisht, jam bërë publike, jo në linjën e punës, sepse unë nuk mendoja që kërkesat për koordinim ishin nxjerrje publike. Pyetje, po ishin nxjerrje për një organizatë jashtë ZPS-s apo TF-s?
Në qofë përgjigja, në qofë se e keni quajtur këtë publik, jo. Çfarë quar ju publike? Përgjigja, komunikimet që pashun, kur është nxjerr informacion, këto komunikime nuk i quaj publike. Pyetje, disa emra dëshmitarësh u bën publike në fakt përpara 22 shtatorit 2020 apo jo? Can you repeat this question? A mund ta përsërisni ju lutem pyetjen? Pyetje, disa emra dëshmitarësh u nxorën publikisht përpara 22 shtatorit 2020 apo jo? Përgjigje, më thoni se cilët e keni fjalën? If you look at batch, sorry. Pyetje, shikoni paragrafin 31 të deklaratës tuaj për shembull. Është dokument njohuri e ditur publikisht dhe është një emër që ka një emër që dëshiroj ta shtjelloj. Ajo mund ta lexoj emrin, nuk keni nevojë ta përmendni emrin, vetëm nëse doni të futemi në seancë private që s'më duket e nevojshme. Mund t'ja bëni pyetje për atë person. Pra, mbrojtësi, mund ta lexoni emrin te paragrafi 31. Statusi i tij është si ai i një personi që ka folur me njerëzit që kanë hetuar vepra penale gjatë në kuadër të mandatit të TFSZ-s ka qenë një person i njohur publikisht, apo jo? Përgjigje, ky emër konkret mu dha nga prokurori dhe mu kërkua të kontrolloja nëse emri i tij gjendej në paketën 3. Atë bëra dhe atë kam shkruar. E kuptoj, po ju pyes. Ç'dini për emrin e këtij personi, sepse është një emër i njohur shumë mirë publikisht, si njëri që ka bashkëpunuar me atë njerëzit që hetonin çështjet në kuadër të mandatit të TFSZ-s. Përgjigja, nuk e kam kontrolluar apo kërkuar një gjë tillë. Officer to a... Pyetje. Dua t'ju të rëgjëbë më ndjen nda një artikullit gazetës botuar më herët, i disponueshëm publikisht edhe sot, që ka si, mund t'a pyesi nëse ka dini për këtë artikull, pyetje. Të shojim tani, i lutem, DHG 0067, deri 0067. As long ago as 2 February 2012, that individual... Pra, është fjala që në shkurt të vitit 2012 personi ka dhënë deklarata shtypit, ka bërë deklarata për shtyp, ku përmend një person të njohur që ka bashkëpunuar me personat që zhvillojnë hetime në kuadër të mandatit të ZFS-s. E shikon ke paragrafi 4 përmendet ky emri? Po. Në paragrafin e 5 ai ka dhënë deklaratë prokurorisë. E ka thënë vetë. E keni pasur dieni për këtë artikull dhe për artikuj të tjerë të ngjashëm të lidhura me këtë person? Përgjigje, nuk e me mend. Pyetje, ky emër që shohim në titull, ishte emri i parë? Pra, ju po thoni që këtë emër e keni dëgjuar për herë të parë kur prokuroria jo dha dhe ju kërkoi të kontrolloni nëse ndodhej në paketën 3. Përgjigje, jo, e kisha dëgjuar më përpara këtë emër. Pyetje, po jo në kuadër të deklaratave të shumta publike që ai kishte bërë.
dhe ku shprehnjë urinë e ti pajtimin se kishte dhënë deklarat, një deklarat përgjigje. Nuk e mbaj mend konkretisht artikuj konkret, por më kujtoj që ky person kishte bërë, kishte dhënë deklarata publike. Po kaq më kujtoj aty dhur me të. Pyetje. Po emri i dytë që shikohet aty në titull? Po e shoh. Edhe ai është një person që për shumë vite më radh ka bashkëpunuar ata që jetonin vepra penale në kuadër të ZPS-s dhe TF-s, dhe ai ishte i njohur publikisht apo jo? Përgjigje. Po, është i njohur publikisht, pyetje. Ai në fakt thuhet se është një nga ata që ka sinjalizuar sinjalizuesit pra në raportin e Dik Martit. Përgjigja nuk më kujtohet. Mbrojtësi, është dokument që i disponueshëm publikisht dhe trupigjykues mund ta shohë vetë që është e tillë. Po ju nuk bëndo një kontroll lidhur me faktin që këta personat e përmendur në titull, nëse statusi tyre ishte i njohur publikisht ndërkohë. Përgjigje jo nuk bëra. Mbrojtësi, duhet të kaloj në seancë private dhe nuk mund t'i bëj pyetjet pa përmendur disa emra. Po e them të qartë prap, janë emra që njihen publikisht. Megjithatë po ndjek qëndrimin tuaj si trupgjykues gjykatësi, faleminderit, mund të kalojmë në seancë private.
Johannesburg. Sekretar, ja jemi në seancë publike ndëruar gjykatës gjykatësi përpara se të përgjigjem pyetjes së zotit Rris, zoti Kadmen, keni diçka për të thënë Kadmen? Kjo mund të pres edhe për më vonë, ka të bëj me listën e proa që do të prezantoj gjykatësi, tani do të bëjmë pushimin dhe do të kthehemi përsëri këtu në orën 11:30 minuta, sikurse e kemi planifikuar me zoti Kadmen. A ka nevojë që dëshmitarja të jetë këtu? Kadmen, jo, gjykatësi, zonja sekretare, ju lutem ta shoqëroni jashtë sallës dëshmitarën. Do të ktheheni për sërë 11:30, zonja Pamper. All right, go ahead, Mr. Kadmen. Urdroni, zoti, Kadmen. Po mbaj shënim atë që thatë lidhje me provat që ushtuan. Do të përdori listën e dokumentit që ka përdorë e zoti Rris. Dy çështje kanë dalur nga pyetjet e zotit Rris për dëshmitarën. Janë dy dokumente shtesë që dua ti përfshi në listën që do të paraqitet sot. Lidhje me këtë dëshmitare, janë dokumente publike, njëri ka të bëj me shënimet e prezantimit e ish prokurorit specializuar David Schwendiman pas largimit të ti dhe tjetri me termat të referencës një posti të ZPS-s gjykatësi. Këtë do të trajtojmë më vonë, tani do të marrim pushimin deri në orën 11:30 gjithë në kamp.